Unu pretendam dot nuk e di pse. Po. O, ka për surprizë. Po, normal. Jepu nga koqe karamelit në ruër e festuet. Në një bombone. Pa. Na i piskot. O, bo. O, doktor, që deshe e ma? Po jem surprizën pra? Që deshe, doktor? Kemi plot. Kemi plot. Meni nga i karamelit. Tire për qeras, për qeras. Me rakije? O gazi! Edhe hitim dhe një. Qoka, cula, qoka. A kena i long për të, kër ga, barë. Kira kike. O doktor! O doktor! Qo për jetë dhe 50 euro? 10.000 odi kjo, doktor. Doktor, unë po... Po e për... I mi ka që për posto 3, është pit feste. O doktor, unë po e 50 euro, më dua postëm. Kemi së 20.000 lekshti. Po idhë mërë 20 që në këtu se meriton doktori. Idhë mërë që. Tërhiqe doktor. Prit. Gazmet, njeri ushtis mori do lek nga shporta të nevojohu. Jo doktor, po e kisha 20 që mora 10, kusurin. Se mora që përsa kumbe ti duhet me hezje të lek se zbam. Ska gjë. Po përpagujt lek të shkallës. Me shumë mërë njeri ushtis dhe kjo qërë një krimi. Ska gjë doktor. Po përpagujt lek të shkallës. Tërhiqe doktor. O doktor, që të thëmë ati të shkallësën, të ja pleket kërë të bojët sale, kërë ministre? Shomër, të shomër, të shomër.